Presidenti Trump dhe FDR, për Roosevelti kanë shumë përbashkët. Roosevelti mbahet ikonë të majtës amerikane. Natyrisht, stili i tyre është ndryshëm. Roosevelti ishte i heshtur, Trump është i zhurmshëm. Por si Roosevelt, edhe Trump nuk i jepshin shumë rëndësi se çfarë mendojnë njerëzit, çfarë mendojnë njerëzit të thjeshtë. Hiç. Roosevelti ishte një patric, rrithte nga një familje aristokrate dhe udhëhiqte, drejtonte duke i parë njerëzit nga lart poshtë. Trump vjen nga familje e pasur, por e njeh realitetin. Ka jetuar me njerëz të thjeshtë, ka bërë biznes me ta, pra është populist. Këtu ndryshon. Duket habitshme se si Trump ka thritur në qeveri të drejtoj Elon Musk de facto duket si president. Por dhe FDR pa të thirrur Harry Hopkins. Ky ishte djali i tij i cili jetoi në shtëpinë e bardhë, thiri me vetë të gjithë shokët e Ivy League të universitetit të tij dhe ata drejtuan. Roosevelti e përbuste burokracinë e Washingtonit. Të njëjtën gjë dhe Trump. Por Roosevelti nuk kishte shumë rëndësi burokracia, por planet e tij. Nuk rinte në zyrë. Udhtonte me tren, Hudson, në Kanada, në ishull, Trump shkon në Mar-a-Lago, luan golf, shumë pak kohë shpenzon për punët e qeverisë, të jemi realist. Përse Rooseveltit i tolerohet Hopkins dhe Trumpit jo. Të dy ishin njerëz të mërzitshëm dhe që mërziteshin shpesh. Janë kujtimet e gruas Rooseveltit, Eleanor, që e tregojnë qartë këtë. Por bashkëshortja e Trumpit thuaj se nuk shkon fare në shtëpinë e bardhë. Njerëz të mërzitshëm. Narcisist? Po. Roosevelti mbahet si nga ikonat e presidentëve amerikanë. Mbas edhe Trump ka këtë shans historik. Roosevelti ishte i dobët. Aq sa Churchilli është habitur shumë nga dobësia e tij, por Roosevelti nuk donte ta dinte se ç'mendonte Churchill. Roosevelti lajkatonte shumë Stalinin, idhullin e diktatorit kriminalit Putin, që lajkatohet sot nga Trump. Por Roosevelti e dinte që Stalini ishte vrasës masiv. Por duhej që ndalonte luftën dhe të fitonte. Me përjashtim të generalit George Patton, i cili ishte për të shkatruar Stalinin dhe Bashkimin Sovjetik, të gjithë ishin me Roosevelt. Roosevelti dhe Trump kanë përbashkët të tjera. Trump deporton pa pyetur ligjin dhe ka drejt për disa kriminal terrorist, por shtypi media majtë mbyt. Me Rooseveltin ka qenë tjetër. Median e kishte në xhep. Ai mori japonez amerikanë dhe internoi. Kamp e internimi. Media nuk i bëri kritika fare. Pra, se sa të bëhet zhurmë e cekët, një mendim i thjesht, një njëri i thjesht. Shikoni faktet. Trump është rrugë drejt. Kërkon paqen Rusisë me Ukrainën, e di që Putin i zhrasës, por është shumë herë më i keq se sa Stalini i Rooseveltit. Ndaj, duhet shikoni faktet. For public release. That is information that is considered controlled, unclassified information. The principles that would have been on that would have been individuals capable of approving that for public release. I got 20 seconds. The deliberation as to whether or not we should launch a strike on another country, would you consider that classified information, Ms. Gabbard? Well, the information was not classified. I'm not talking about this. I'm just talking about deliberation from principles as to whether or not we should launch. Antarët e administratës, duke përfshirë zëvendës presidentin Vance dhe sekretarin e mbrojtjes Hegseth, i lejuan redaktorit Jeffrey Goldberg të hynte në një diskutim rreth zhdukjes së terroristëve në lindjen e mesme. Sigurisht kjo është një shkelje e sigurisë, sepse Goldberg është një urrëtës i Trump dhe tani po mburet për paaftësinë e administratës. Të grumulluar janë dhe përdënues të tjerë Trumpit, si ish sekretari i mbrojtjes Leon Panetta. Kur u pyet presidenti
nuk dukej të ishte në dijenit situatës, por nuk e besoj se kjo është e vërtetë. Si ka mundësi që askush nuk tha asgjë kur po komunikonin në platformën Signal? Ambasadori Bolton për CNN tha që jam i shokuar, nivel i papranueshëm te çdo parashikimi. And why these senior officials, virtually all of whom are 24/7 able to get onto a secure phone, a secure video, a secure computer, why they would shift off of that for any reason to any commercial system. That's the original sin. Everything else after that just makes things is worse. Grinding forward slowly. I want to comment on that, however, to say that with regard to the Ukrainian resistance, the Ukrainian people and the Ukrainian military have been underestimated for a period of several years now. Ajo që trondit më shumë është ajo që shkruan dhe G.D. Vance në chat, që nuk jam dakord dhe presidenti nuk e kupton fare situatën. A është Vance aq i pushtetshëm? Askush nuk do të lejonte qëllimisht një dialogësi si Jeffrey Goldberg të ketë akses në asgjë. Problemi është mungesa e përvojës, siç e kemi theksuar kur analizonim emërimet presidenciale në fillim të këtij viti. Ushingtoni nuk është vend për Fillestare. Ushingtoni është i pabes. Tani administrata e Trumpit është në siklet. Jo një histori e qëndrueshme, por një histori që kërkon një mentalitet mësim nxjerrjesh. Kuptoni se armiqtë e Donald Trump janë në përgjumje. Masat mbrojtëse janë jetike. Dijeni këtë përpara se të flisni. You don't recall whether the vice president opined on the wisdom of the strikes? That's your testimony today under oath? In that setting, I don't recall. Here's what Secretary Hegseth said, quote, waiting a few weeks or months does not fundamentally change the calculus. Two immediate risks on waiting. One, this leaks and we look indecisive. Two, Israel takes an action first or Gaza ceasefire falls apart and we don't get to start this on our own terms. Your testimony is you don't recall the Secretary of Defense sending that message or reading it? I recall there being an exchange. I don't recall the specifics as you're reading it. Well, let's put it this way, Director Ratcliffe, a discussion by senior U.S. officials on the timing and risks of a proposed military campaign and disagreements between the president and the vice president about U.S. plans and intentions would be of obvious interest to foreign intelligence services, would it not? Yes. And they were discussing the timing of sending U.S. air crews into enemy airspace where they faced an air defense threat, correct? I'm going to, Senator, defer to the other principles that you're referring to about what the meaning and the context of what they were on. They're talking about the timing of U.S. airstrikes, correct? Yes. Yes, and therefore the timing of sending U.S. air crews into hostile airspace, correct? Yes. And therefore the time period during which enemy air defenses could target U.S. air crews flying in enemy airspace, correct? I don't know that. You do know that. National security leaders and the vice president around the president's objectives. So yes or no, would you approve that for public release? I don't feel I can answer that question here. Because of the nature of this hearing? Because of the nature of a private discussion that took place between individual leaders in our government. It would make sense that you would not approve it for public release, wouldn't it? There are other factors that would go into that consideration. Mr. Ratcliffe, yes or no? I wouldn't approve the release of classified information. Again, as I've said, I'm not talking about classified information, Mr. Ratcliffe. I'm talking about information that has not been approved for public release. That is information that is considered controlled, unclassified information. The principles that would have been on that would have been individuals capable of approving that for public release. Do you, I got 20 seconds. The deliberation as to whether or not we should launch a strike on another country, would you consider that classified information, Ms. Gabbard?
Well, the information was not classified. I'm not talking about this. I'm just talking about deliberation from principals as to whether or not we should launch a strike on another country. Would you consider that classified information? I'm not talking about what happened this week. There are other factors that would go into determining that classification. Mr. Ratcliffe, the deliberation between principals in our national security apparatus about whether or not to strike another country, would you consider that to be classified information? Pre-decisional strike deliberation should